Njeriu zemër mirë është ai njeri i cili e ka tensionin 120 me delta. Ndërsa njeriu larg pamës është ai njeri që kthyr në turbi. Jeta është e mirë, po motra vet është halama e mirë. Pika pika, krejt pantollat stërpika. Njeriu ngritet atëherë kur hyp në lift. Njeriu nuk mund të mri diçka pa hyp në tavolin, në karrik ose dikun nalt. Ai që rrit ndër dardha vete, sa është një kilë? Njeriu i matur është ai njeri i cili e din sa kilë i ka. Pastërtia është gjysma e detergjentit. Guri i rëndë peshën herë në idhëz, herë në bubrek. Nëse njeriu don të ketë suksese, duhet të ketë dy gjëra. Duhet të ketë pare dhe duhet të ketë ngjofshëm shumë. Unë për veti i këmë ropi shmonë. Qa më botër? Njeri ma të zotin se që ta, kur ty më në pa qa pa. Dinarin pe i gurit të nxerë. Qërë? Që? Në jë thash? A që këj tjetëri? Këj është burgi i djallë. Këj e qëpon në të nëtë. Qërë? O buri mo, kriz është tash, do të me ru pore. O loj, mi e ki? Tu, pëseli. Pëseli unë pravët. Kve, tu, hajtë për pjetë, pa. Ujtë, pa dhe, hajtë për pjetë. Shkërruj për pjetë, o. Fanë, fanë. Shkërruj për pjetë, o zërti. A u lëvë dhe qasë? Ka pak, ti a i lëvë? Ka pak ti vëllonë. Qa me mutë? Dë. Sa dështë e? Djele. A po unë e për mo? Pa që këzuj, ha? Që ti jahu për tu. Së dështë, së të zhegë, sotë që një kacit. Pa dhe ti? Qeve, ma e qenë ju? Pa mirë. Bravo i koftë. Valla po shkojnë përët. Fuz, gjërat duhet me i konzervu. Të suksesi vihet hapa hapa. Unë për veti e këmë shu kred në lërë. Miku më i mirë i njeriut është vllau i gruas. Njeriu i madh është ai njeri i cili është 1.85 cm e përpjet. Njeriu gjithmonë punon, studion, shpreson dhe në fund
Osman. Pasuria më e madhe e njeriut në këtë jetë është me pas pare shumë. Njeriu i ndriçuar është ai njeri i cili rrin në reflektora. Frymëzimi dhe inspirimi janë vëllezërit e Milazimit dhe të Selimit. Shikues nderuar, ishin pra këto disa nga thanjet të cilat këtë herë i kemi sjellur për ju. Vetëm një njeri pa ndjenja nuk ja bën like kësaj vetë. Kjo është thanje e Facebookit. Nëse jeta s'të ofron asgjë që ti dëshiron, atëherë thirrë jetonin. Njeriu i lartë është ai njeri i cili jeton prej kotit 10 e përpjet. Lajm Froshri ka thënë: Pun, natë e ditë, por ata se punojnë me dy ndërrime. Njeriu ziliqar është ai njeri që i çon zilës edhe ai njeri që ta cingëron telefonin. Martesa e sinqert, martesa e lumtur deri në amshim, është martesa me mëshit. Njeri përbendur është ai njeri cilin e rrok lemza. Një fjallë e urt sot, rruju një ditë kur të qartëna. Nëse koha nuk ecë, minutat jam dalur, a krepat nuk shkojnë, atëherë, dije se ora tu ka prirë, që e dikon me nërjetë? Njeri dorë shlirë, është me njeri i cili e hek gjipsin. Njeri u gazmor është ai njeri që shet gazë, a njëri që e ka emnin gaz, edhe a njëri që jep kërët gaz. Njëri u i këthyshëm është a njëri i qili nuk bunë kërkën, thejet për shpejnë. Ndërsa njëri faqe bardhë, është a njëri i cili në gjelë pudër ose pomadë. Nëse gjumi nuk të zënë, monotonia të ka plënë, dritën e hanës që qënë, atëherë dihet se kje flejtë gjithë ditën. Njeriu i lartë është a njeri i cili jeton prej kotit 10 e përpjetë. Lajmë Froshri ka thënë: Se jo kesh këti. Tu të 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 më kesh e vërë. Njeri i përmendun është ai njeri të cilin e rrugë lenza. A pëse më lëve? U mëtë. Më nga përmendu. Njeri i përmendun është ai njeri cilin e rrugë lemza. Mas pali dhe më gadoj që kjo kërë këna shkërëve. Njeri i përmendun është a njeri cilin e rrugë lemza. Njeriu rrotel është ai njeri i cili rrin në rrot. Njeriu beqar e quajnë
beq. Njeri i arritur është ai njeri që han orra. Loti lotin, s'po ma përret, se gjithë ditën kam gri kep. Njeri i motur është ai njeri i cili e din sa kila i ka. Njeri larg pamës është ai njeri që këshyr në turbi. Njeri u zemër mirë është ai njeri që e ka tensionin 120 me 80. Njeri pragmatik është ai njeri i cili rrin në pragë. Ati që i është bërë zemra mal, i ka siguru drut e dimrit. Ah, që me lëndohë një herë, kur mi zure gishtat në derë. Njeri ziliqar është ai njeri i cili i bjen zilës. Nëse dëmë të udhëtosh me njerin që e dënë, atëherë lidhë se pak më që ne ishin policia. Për që i pa të bëndi kush mirë, ato fshije. Aty, ku dhemë dhëmbi, aty shkojnë donat. Telepatik është ai njeri të cilët i kanë met patikat në delë. Asgjë nuk mund të mbrish në jetë lartë pa hypur në shkallë. Njeri i pastër është ai njeri i cili del prej tushit. Njeri tërheqës është ai njeri që tërheq gjëra të ndryshme. Për shembull, njeriu i përpikët është ai njeri kret që shto. Që që i bënë tash? Specialist është ai njeri që blen speca me list. Për shembull, speca të kuq, gjel për të botë, somborka, babura, e tjerë. Njeriu orator është ai njeri i cili ndreq ora. Silu, botë e vjetër. Jo salata, po mish të pjekur. Njeriu i drejtë është ai njeri i cili nuk hinë në përkëthesë. Ai që ka mizën mos veshit, letë trem me shtaga. Njeriu i pastër është ai njeri i cili del prej tushit. Rokoko, rokoko, 30 copa vo. Sokrati, Ferati, Mozarti dhe Izeti, asgjës janë nërmi veti. Aty ku dhem dhëmbi, aty shkojnë danat. Fjallët e urta